Me mësit a vet? Me mësit. Me mësit. Kanë e patët mësit? Që dojtë babës. Tregom, a ta prish qefin hiq? Kur hiq. Kur hiq? Jo, valla shumë mirë e qujna. Tregom, a të nimon punë shpis? Po, sidomos që mi këtë i pas shumë mirë. A je mësu vet a të ka mësu nusja? Jo, dhe mësu vetë një marakët e këmë pas. Ta të rritë shpejt pa fejohen, shpejt pa martohen. E në atë kohë, do më thonë, kur ka thonë baba ki me marrë, sa ki guxu mos me marrë. Ja, s'na kanë vetë hiq. Si kanë vetë? Ty më thonë s'të kanë vetë. Jo, mu s'm kanë vetë, absolut. Qatë na që një martu e ki po për herë të parë? Për herë të parë kom pa qatë na. Qa mi tha, du shumë i thash. Me një herë, pa po kur? Po. Masi ko këtë edhe qeft burë e gru, Po, po, po. më na kallzu që që njoftu. Që një thu? Me mësit a vet? Me mësit. Me mësit. Kanë e patët mësit? Që dojtë babës. A ja ka qëllu mësiti ajo kallzëm? Jo, dojtë, që me thonë, Ja për na shohësh dive. Mashallah, që sa kujnë të martu Musa për na kallzëm? Që 30 vjetë. Që 30 vjet. Tregom, a ta prish qefin hiq? Kur hiq. Kur hiq? Jo, valla shumë mirë e qujna. Tregom, që e ka mojt kaq të fort lidhjen e juve, dashninë e juve? Që kaq gat? Po, fëmin që kem, tre fëmi kem, edhe du mi nër veti. Tregom, a të nimon punë shpis? Po. Sidomos që mi këtë i pas shumë mirë. Kën? Jemi që buk. Pregadit shumë Edhe mirë. gatu në boka. Po. Çorba, si jo bukë. Afro, afro, afro mos të, afro, afro pak mos të. Çorba. Cilla çorba i bën mas mirë nuse? Pasulin, çorbën, gjithë çka ban. A je mësu vet a të ka mësu nusja? Jo, dhe mësu vetë një marakët e këmë pas. Vet, do të thonë, edhe ti ku Para po ti kësaj, ku i bile. ka? Po, po, pinjonë, si mësu. Nuse tregom sa ka burra në ditë sot që një mund që i ka shumë grave kallzëm. Ka plot tash, rinia dhe ma shumë. Tash halo po martu pjeni mojnë, tash, më gjesë më të E tregom pse? Hala po martu Pse tash, tash, Mos e dhez një herë doni, prej sabër, bën sabër 5 minuta. s'muj me po sa, se më ke një fellë. Tregom pse? Pse sa hala po ju thoni Se një? tash avar koha ke, avar më nresh koha. Tash çetër koha, atëherë kanë çetër koha, sot çetër koha. Çfarë kohë ka tash? Çka s'ka të mirë sot? Tash ti për me lyp, me punu për mirë, për këtë më mirë. Po s'pjadin kohë sot me punu mirë. E tregom. Nuse kallzëm, çka falëm? Se për sot o këtë më mirë është, më kallaj me punu, më kallaj me fitu, atëherë më zëra, ko më fukarallak më sene. Po sa s'pa dojnë. Ja, Gjermani, Gjermani. ne. Gjermani, Gjermani. Nuse, tregom sipas teje çfarë këto çiftet e sotit. Që po martohen shpejt, po dohen shpejt. Po, s'po di tash me thonë valla, ta të rritë shpejt pa fejohen, shpejt pa martohen. A na atëherë si na pas, na kanë dha baba, nana, po shumë ma mirë na ka ra. Ma mirë ju ka ra. Ma mirë, shumë ma Ka pas frajnë, thë për babës vet, atash po s'kan qika frajnë për babës vet. Të reja për gjonë, po e hajtë u kry puna. Ku që sot s'po është as tuta Po, prindë Një vjet, dy, shkojmë det janë e knej, pa dahen u kry puna, mos ka kur gjë. Atëherë nërsh e konë, ka pas nërsh. Po thu që sot nuk po ngohet çaq shumë edhe fjala e babës e nonës. Ja, nuk pa ngohet sot, sot vetë e gjonë, vetë e merr, vetë e lëshën, vetë e merr, vetë e lëshën, s'ka kur gjë sot. E në atë kohë, do më thonë, kur ka thonë baba ki me marrë, sa ki guxu mos me marrë. Ja, s'na kanë vetë hiq. Si kanë vetë, ty më thonë s'të kanë vetë. Jo, mu s'm kanë vetë, absolut. Më kanë lypë si i parë, i dyti, i treti, si ka ardhë, më kanë thonë. Do më thonë, kjo ko kam si i tretë. Po, A ma i mirë që ke? ma i miri. Ma i miri. Do më Po, thonë, valla. vish, do më thonë, qatë na që një martu e ki po për herë të parë, Për herë të parë kom pa qatë natë. Edhe shumë mirë, te që të qysh të do kur e pove? shumë mirë. Qa i dhe pas duti, si e pove kallzëm. Qa mi tha, du shumë i thash. Me një herë, pa po kur? Po, A, në atë kohë që shkon koha. qashtu a? A, kishit pas qef mu kthy prapa e koha me mësit nisët. Po, ma mirë është. Shumë ma mirë, valla. Nashta tash po shihen, po s'ka rati. S'ka rati, s'ka lëm drejt. Jo. Do më thonë një që 35 vjet këtë bashka? 35 vjet bashkë dhe inshallah dej, Në sa desëm të bashkë. Inshallah dytë bashkë. Pse do të bashkë? Po ma mirë, pse me lo vetë ta ose ky mua? Që me ba vetë? Mashallah po dushit për halal. I rujt Zoti, kalën e mirë, mos e lodhni për të mirë. Respekte. E lodh. Kalën e mirë, tong tong për të mirë. Se di vlo, na djam normal do të me bo ma shumë nere për nonën, e tani gruja vjen e dyta. Qëra vlo, na jena mësu më të thuj zemra non stop, kështu që ti mashkulli ja, be kupton qysh, veç për nonë do të me ro, për të tërkon jo hiq. Amo je burr kur nuk shkon me femra tjera, edhe lufton me vetën tënde, për me mrri dikon, për me mrri për familjen tënde. Se i thash mos me munu, mos me ec, gratë do të milon mos me munu, vëlla. Qysh me nxëni çto femra që ka shlet be vëllai? O vëlla, po ta shkruaj ke Zoti, s'ka, po ta shkruaj ke Zoti dhe u krymo. Mu ma ka lon amanet një grua e moçme, femrat e pesë tha, po ka bën mi marr. I ka ma të bukur ata mo, edhe dreqin e ka ma të bukur. Ime, o Qysh bru. po kalon? Mirë te. Shnet? Mirë Sa që mirë është? Zotin. Unë muzikë. e ja far muzike më në Çka? fardi. Me art. Jo be as art. Çka? Po po do këna artista? Pak a shumë. Jo be far. Çka merresh vëlla? Infermieri i përgjithshëm jo vëlla. Një fermer përgjithë. Me dashni që e ki punë kallzëm. Me dashni? Ku morë këtë me gjetë një? Pse i ka i ti? I Gilanit. I Gilanit. Do me thonë një orë çfarë kish me gjetë femën, a? Veç me gjetë femën. A mujtë me gjetë, halo? Po, shumë letë o vlla. Qysh vlla? Qysh me nxënë çto femna që i ka shlet be vlla? O vlla, po ta shkruj ke zoti, s'ka, po ta shkruj ke zoti dhe u kry mo. Do me thonë femnën e ki Suharekës. Femnën e kom të Suharekës, A veç për to orë sot, a? veç për të. Shumë i sinqertë o vlla. E pse, e pse vetë që tash këto momente? Se i thash mos me munu, mos me ec, gratë do të milon mos me munu, o Po, vlla. do me thonë, tash ti me shkuaj me të pritën e poshtë, a? Po, normal, unë edhe do të me ec. Me hec, ku e do shku ti tash kallzon? Tash jam të shku në Gilan. Gilan. Tregom që sa ku je me to? 2 muj, 3. Që 2 muaj ta kallzom sa e don valla. Se di vlla, s'ka njësi matë se dashuria. S'ka një si motse. S'mund është ti me një, me du shumë, amo alo se di sa u bash sakt. Tregom çka je në gjendje me bu për to. Se di vllo, na djem normal do të me bu ma shumë nere për nonën, e tani gruja vjen e dyta. E sa më bëj se djemt për nonën. E, se di aty si jam kërku që për me fol. S'muj me thonë aty, s'ka përgjigje. Tregon valla çfarë je njoftu? Në rrjetet sociale. A të shkrujt a i shkruve? Të do të ka pak. 50-50. Se të ka marrë ai parë atë mesazhin e parë. Hey. Ha? Që isha Kush e nga? ka marrë atë mesazhin e parë që e ka shkruar hey. Aha, nejse unë. Ti. Tregon valla, të pëlqej kur e pa herën e parë? Po, po me përvoj, tani do sana adin të i këshyrë në bosë shikime, në bosë sana vlo se dush adin me ditë sakt, so që ishte na djem që provomi e dimi so mujna mu djeg. Mirë, në bosë shikimit është nice. Tregon qysh e thirr? Loqk, Luçk. Tjetër? zamën, Tjetër? ja s'di mo. Veç mos po kësi beb, a mos e thirr beb rastësisht. Ja, ja, baby, ose jam Prishtinalinë, o lok, Glangjia më ne. Pse po thuaj për shtarile thirrin gruan ose femrën beba? Po, ata ma intelektual jam. She. Po, Prishtinalikën ma Për intelektual. shembull, Luçk, Luçk e thirrin këta të pejës. Ja, ja, me pejan s'di, vlla. S'du me marr, mu ma kalon amanet një grue moqme, femnat e pejës, tha, po ka bën mi marr. Pse? E, tash vetë në ato. Se di, Femra më të bukur e ka peja. i ka ma të bukur ata mo, edhe dreqin e ka ma të bukur. Po, Pse? ku e di, ato e din. Ku e di, unë A i s'jam sprovun e kërkush. më në femën të pejës, Allah që po ful. Ja, jo, veç me të nime. E po. Jom tu të Pa vlla, s'më gëzu me po. shku ashtë, ja, ja, s'vën. Pa e provu mos fal Allah. Mas mas fal me të nime. Ja, ja, Tregon valla, ai në gjendje, për shembull, qysh e nëse nëse sot e çtash e kisha po dorë për dorë me dikon tjetër. Kon. Që të femrën që kis tash. Po? Qysh e nis nëse kisha pas dorë për dorë me djalë tjetër, do të kaluj sli para fytyrës. A do të kisha ndihmu pa merak. Qëra vlla, na jena mësu më të thuj zemra non stop, kështu që s'besoj që është diçka. Duhet, do me thonë, djali s'bë më lëshu ka shumë mu jep, apo dhe qysh. S'kish ti mashkulli, apo e kupton qysh, veç për non do të mero, për të tërkon jo, hiq, u kry. Më përmend sto, jena mësu më na u koll zemrën, ato ka koll zemrën e herë valla. Non stop për çdo ditë që 24 vjet. Që 24 vjet. Çdo ditë. Çdo ditë. Sa femnë e ki pasi valla. Ja, ja, vlla, unë s'provoj ashtu, unë s'folin ashtu, unë e veç që tu, që kjo shka fol.